Partia Socialiste ka përcaktuar strategjinë që do të ndjek për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës. Vision Plus ka zbuluar nga burime konfidenciale vendimin e marrë në mbledhjen me dyer të mbyllura të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, I cili saktëson qëndrimin e partisë më të madhe opozitare për kreun e ri të shtetit. Strategjia e socialistëve mbështetet në tre pika. Së pari, PS nuk do të ketë një emër zyrtar të saj si kandidat për kreun e ri të shtetit. Së dyti, Selia Roz nuk do t'jap firmat për ish kryetarin e saj Fatos Nano. Dhe së treti, socialistët do të votojnë Fatos Nano si dhe çdo emër tjetër, vetëm nëse ai do të jetë produkt kompromisi I konsultimeve që pritet të zhvillohen mes PD-s dhe PS-s. Kjo strategji e socialistëve vjen në një kohë kur ish kryeministri dhe ish kryetari socialist Fatos Nano është vetofruar si kandidat I vetëm deri më tani për të qenë në krye të presidencës. Ai ka nisur dhe konsultimet me krerët e partive politike, duke takuar së pari kreun e LSI-s Ilir Meta. Nano zhvilloi dje në mbrëmje edhe një bisedë me kryeministrin Berisha, por duket se mes tyre do të ketë edhe një tjetër takim, të fokusuar vetëm tek çështja e presidentit të ri. Ish kryeministri ka paralajmëruar dhe një takim me kreun aktual të opozitës Edi Rama. Në agjendën e takimeve të Nanos janë përfshirë edhe ndërkombëtarët. Aktualisht Berisha e ka bërë të qartë se majoranca do të ketë kandidatin e saj në gardh, ndërsa si Meta ashtu edhe Rama kanë nënvizuar se më I rëndësishëm se emri është procesi.